Серафен Іванович. Повертотуат не заканар të gjithë асамблеїстет. Kur gjithçka është gati këtu në komunën e Novobërdës, nis betimi. E ky akt bëhet në serbisht dhe shqip. Betohem ose deklaroj ka odbornik skupshtin e ushtin. Pas asambleistëve betimin e jep edhe kryetari i ri. Ja, Svetislav Ivanović, zaklinjem se Svetislav Ivanović pati fjalë të mira edhe për kryetarin paraprak Bajrush Imerin, të cilin e falenderoj për punën e madhe që ka bërë, e më pas dhënë premtim për komunën me popullatë përzier. Do të angazhohem në marrëdhënie të mira ndërmjet të gjitha bashkësive që jetojnë në rajonin e komunës së Novobërdës. Edhe Graçanica u bë me kryetar të ri, po ashtu nga nisma qytetare srpska. Vetë se këtu në seancën e betimit morën pjesë edhe dy ministrat, ai i Serbisë për Kosovën Aleksandar Vulin dhe kosovari i administrimit të pushtetit lokal Slobodan Petrović. Branimir Stojanović ka një prioritet në mandatin e tij. Detyra jone e parë është ta themelojmë bashkësinë e komunave serbe, institucionin që do të jetë në të mirë të gjithëve e kundër askujt. E kur premton edhe mirëqenjen, zotohet për drejtësi dhe barazi për të gjithë, ndërsa i lexon disa vargje të himnit të Serbisë. I zato se molimo rečima. Bože pravde ti što spase od propasti dosad nas. Čuje i odsad naše glase i odsad nam budi spasen. Nisma qytetare serbska i kanë nën ulse në asamblenë Graçanicës, lidhja serbëve të Kosovës 6, ndërsa SLS dhe Vidovdan nga një asambleist.